13 vite pas antarësimit të Shqipërisë në NATO, do të nisë puna dhe për krijimin e bazës organizatës ushtarake në Shqipëri. Tashmë është hapur tenderi për nisjen e punimeve në ndërtimin e bazës ajrore të Kuçovës. Fondi në dispozicion shkon në 3.8 milion euro ose 458 milion lek, ndërsa konkurrentët do të kalojnë në dy faza. Së pari ka përcimin e besueshmërisë për konfidencialitetin e më tepër ofertën. Në dokument parashikohet rrethimi të gjithë perimetrit me kamera të sigurisë, kjo për të mos lejuar afrimin e personave të padëshirueshëm dhe për të plotësuar një nga kriteret e NATO-s. Një tjetër element që do të shtohet është edhe vendosja e sensorëve të zbulimit, ashtu si dhe thuhet në prokurim për ndërhyrjet përgjatë rrethimit. E gjithë zona do të duhet të jetë ndryshuar për të pasur kështu dhe një tjetër element të rëndësishëm. Në punimet e kërkuara do të ketë si gërmime ashtu edhe ndërtime inxhinierike. Pjesëmarrësit në ndërtimin e bazës do të duhet të kenë të paktën 90 punonjës të deklaruar në periudhën janar-mars. Shpenzimet për këtë procedurë do të përballohen nga fondet e vëna në dispozicion për Komandën e Forcës Aerore për vitin aktual dhe dy vitet e ardhshme. Referuar dokumenteve të tenderit, për këtë vit janë planifikuar rreth 900.000 euro shpenzime, për vitin pasardhës 968.000 euro, ndërsa në 2023-shin vlera për llogaritet rreth 2 milion euro. Kompanitë duhet të paraqesin gjithashtu dokumentacionin për punë të ngjashme me një vlerë jo më të ulët se 50% e kontratës dhe licencë për transportin e mbetjeve urbane. Kozgjata e kontratës është një vit dhe kriteri i shpalljes së fituesit është çmimi më i ulët i ofertës së kualifikuar.